dashi. Gjatë ditës së sotme do të përdorni të gjitha strategjit për të zgjidhur një problem në ambientin e punës. Në aspektin afektiv, nuk do t'ju duhet të lodheni shumë për të marrë atë çka dëshironi nga partneri. Demi, duhet të dëgjoni më shumë instiktin tuaj në ambientin e punës. Duhet edhe të jeni mjaft formal me kolegët e punës. Në dashuri, do të jeni mjaft dinamik dhe të dashur në lidhje me partnerin. Binjakët, në raport me një mik të vjetër mund të shkatërrohet si shkak i një sjellje jo të hijshme në lidhje me ju. Në ambientin e punës, duhet të evitoni padurimin dhe gjithçka do të shkojë mirë. Në aspektin afektiv, do të takoni persona të rinj sot. Gaforja, do të jepni më të mirën nga vetja juaj sot. Në ambientin e punës, do të jeni mjaft kreativ. Në planin afektiv, disa kujtime do t'ju rishfaqen sot. Luani, do të jeni mjaft indiferent sot dhe shumë persona do të njohin këtë anë të karakterit tuaj. Në ambientin e punës, duhet të ruheni nga zilia e një kolegu. Virgjëresha, në ambientin e punës evitoni të merrni vendime impulsive dhe tregoni të thellë, duke analizuar gjithçka. Në aspektin afektiv duhet të ndani të vërtetën nga falsiteti. Peshorja, do të jetë një periudhë mjaft intensive sidomos në ambientin e punës. Në aspektin afektiv një mik i vjetër do t'ju kërkojë të dilni së bashku. Nëse jeni single, pranojeni. Akrepi, duhet i besoni intuitës tuaj për të përballur më mirë me problemet e ditës së sotme. Në ambientin e punës do të kaloni momente të shkëlqyera për të treguar aftësitë dhe kapacitetin tuaj. Shigjetari, gjatë ditës së sotme do të ndjeheni selektiv në njohjet tuaja. Në ambientin e punës duhet të evitoni vendimet e papritura dhe të tregoheni të kujdesshëm. Bërcjapi, yjet ju këshillojnë të bëni kujdes në shpenzime. Në ambientin e punës do të jeni në një qëndrim korrekt me personat që ju rrethojnë. Në aspektin afektiv do të dini të shijoni edhe gjërat më të vogla. Ujori, në aspektin afektiv partneri do të ketë nevojë për ndihmën tuaj për të zgjidhur një situatë delikate që i përket sferës suaj familjare dhe private. Peshqit, jeni në një periudhë në të cilën duhet të prisni shumë. Ka disa gjëra të rëndësishme të cilat duhet i vinin në zbatim. Me sa duket, kohët e fundit keni vendosur më mirë të flini.